Besimet monoteiste në një Zot, krejt, qysh me thonë, rrojt i kanë te hebraizmi. A e pat, ishte Edi Rama atje, u prit shumë mirë, i janë dhanë medalin prezidenciale të nderit. Edhe a di pse? Pse shqiptarët, gjyshrit e stërgjyshrit tanë, në rrethanat më të vështira, i kanë strehu hebrejt. Unë e kom bo një dokumentare në shfaq në Amerikë në atë kohë për shpëtimin e hebrejve këtu. Bile kom gjetë një rast. Një mik jem, Flori Zevi, e ka gjetë dëshmitar që ka shpëtu në Letnicë, në vendin kur ka fillu misionin e shenjtë Nëna Teresë. E kom shfaq në New York, kena shku e kena marrë në Izrael, e kena intervistu këtu në Letnicë, bashkë me kolegën atë kohë, konë, ajo e ka Valjeta Kosumi, me Mumin Jasharin, e kështu që menoj që është bo një punë ekipore e mirë, janë edhe 3-4 rrëfime tjera, po thelbi problemit të kë.